Përshëndetje dashur teleshikues, ja ku jemi rikthyer sërish në emisionin Your Story. Sot kemi një të ftuar I cili I përket botës së politikës, I angazhuar në politikë qysh herët, me mua në studion e emisionit Your Story, me të ftuarin ton, Rivelino Çuno. Rivelino, mirë se erdhëm në emisionin Your Story. Faleminderit për ftesën. Rivelino, mund të na tregoni shkurtimisht historinë tuaj se si ka nisur angazhimi juaj në politikë? Sigurisht, pyetje me vend dhe natyrisht për shikuesit, natyrisht është interes I madh. Në vitin 2004, natyrisht unë kryeta studimet e shkollës së lartë dhe meqense isha një prej antarëve të komunitetit egjiptian, sigurisht që më lindi diçka prej këtij komuniteti, meqense që komuniteti më I varfër në vend dhe mendova që ti gjendesha afër me mendësitë e mia, me vullnetin tim, me energjitë e mia dhe atë moment unë pata goxha miq në rrethin e asajt intelektualitetit dhe njerëzit e mençur në këtë vend. Hartova një draft me kuota të posaçme bursa studimi për këtë komunitet. E mendova si jap sepse natyrisht që arsimimi është një ndër pikat më kryesore të çdo qytetari e çdo komuniteti. Sepse ajo të rrit zhvillëshmërinë e mendësisë për të vepruar dhe për të krijuar përzgjedhjen e mundshme dhe më të mirën për jetën në vimësi. Sigurisht që u prit mirë nga qeveria Berisha 2005-ën me ardhjen në pushtet. Firma ose VKM-ja arritëm të siguronim 80 bursa çdo vit. 80 ka qenë minimumi, por varet nga pjesëmarrja e këtij komunitetit. Realisht ka qenë një vimësi e shëndetshme dhe sigurisht surprize, sepse që hapi parë dhe natyrisht qasja e këtij komunitetit kish pas interes të jashtëzakonshëm për çështjen e arsimimit. Nga 2005 deri në 2013 arritëm në kuotën e 1300 studentë nga radhët e këtij komuniteti të arsimuar, të plotësuar në arsimim. Dhe sigurisht aty menduam pasaj që ne të krijonim një organizëm, qoftë shoqëri civile, qoftë parti, dhe këtë ne menduam mirë gjithë së bashku dhe ku finalizuam me një subjekt politik për shkak sepse shoqatat ishin kthyer në një trend të kaluarës, por jo në një vendimarrje mirë, një përbërje të mirë dhe një ecuri të shëndetshme në shoqërinë e këtij komuniteti, meqense radhitej të shtresat e marginalizuar dhe kishte nevojë normalisht për shumë gjëra. Dhe unë mendoj që shoqatën e konsideruam si biçikletë, ndërsa partinë e konsideruam si avion. Dhe natyrisht që avioni të çon në destinacion më shpejt se sa biçikleta. E sigurisht ne u mblodhëm goxha studentë, rreth 740 studentë nga radhët e këtij komuniteti të arsimuar. Kjo që një hap I jashtëzakonshëm ku ne gjithë së bashku morëm vendim për të krijuar një subjekt politik. Keni pasur pengesa nga partitë e tjera politike ose edhe brenda komunitetit? Të gjithë ne kemi qenë skeptik, por duke ditur që asgjë nuk është e pamundur kur ti ke vullnet të mirë, kur ti ke dashuri për atë që duhet të bësh etj. Realisht të gjithë kemi qenë skeptik, por them të drejtën na mori një dimension të jashtëzakonshëm. Ku ne arritëm të mblidhim 75.000 antarësime nga ky komunitet në 4 qarqe, duke filluar në Tirana, Elbasani, Korça, Shkodra. Duke lënë këtu që dhe Durrësi ka një komunitet të konsiderueshëm si qark, Vlora ka, Gjirokastra ka, Lezhë patjetër, Dibra patjetër ka, dhe sigurisht që ne e mbyllëm vetëm me këtë. Arritëm ta legjitimonim dhe ta quanim Partia për Europianizim dhe Integrimin e Shqipërisë. Pse? Europianizimi është një proces I cili tashmë ne sot e kemi trendin e kohës. E ngërqim politik me situatën politike dhe sigurisht që unë mirë mendova që ky është një term gjithëpërfshirës. Sigurisht që këtu gjejmë vend të gjithë për të hyrë dhe për të dhënë kontribut në familjen tonë politike. Ne e legjitimuam në 29 dhjetor 2014. Në 2015 ka qenë gara e parë për ne. Dhe sigurisht që ne ishim të papregatitur për shkak sepse strukturat tona nuk qenë të shtrira pothuaj në 61 bashki. Sigurisht që mblodhëm themeluesit e kësaj partie dhe
ram dakord që ne do të marrim pjesë në zgjedhje, qoftë edhe me një deg. Për arsye sepse çdo ditë dhe çdo orë që ikën ndaj këtij komuniteti është një mundësi e humbur. Dhe sigurisht që ne sado frym që të largonim nga ajo ashtë të quajtura shitblerja e votës, shitja e dinjitetit, që keq përdoret nga politikanët sot, që vetë ata e kanë krijuar këtë sistem, duke i bler për shkak të varfërisë, duke i bler për shkak të pamundësisë së tyre, duke i varfëruar në ditë këta njerëz, sepse ne e thomi dhe me fjalën popullore, nëse stomaku është bosh, truri nuk funksionon. Sigurisht ta vazhdojnë duke ja boshatirë stomakun çdo ditë. Për t'i patur më të lehtë për t'i manipuluar. E sigurisht që ne hyrëm 2015, arritëm një shifër ku qindra dhe mijëra familje nga ky unarat dhe këtij komuniteti arritën të vendosin dinjitetin e tyre vetë. Kjo ishte edhe prova e parë për ju, sepse nuk sigurisht ka qenë një garë e jashtëzakonshme, ka qenë një fushatë e jashtëzakonshme, ka qenë një interes i të gjithë anëtarëve të këtij komuniteti dhe jo vetëm, pa diskutim. Dhe ne u pozicionuam natyrisht sepse të gjithë ne mendonim që të jemi pranë qeverisë dhe të ndërveprojmë ndaj komunitetit. Sigurisht sepse nuk ndërveprojmë në opozitë. Patëm një koalicion me Partinë Socialiste, ku ne dham një kontribut të jashtëzakonshëm në atë, por që u përmtua gjithçka dhe nuk u bë asgjë. Sigurisht që ne përjetëm 2 vjet rreth kësaj koalicioni dhe që marrëveshje le të themi. Po sigurisht nuk mbajt sepse dihet që politikat këtu janë politika që natyrisht marrëveshjet nuk mbahen zakonisht, por marrëveshjet përdoren si të përdorin ata për kohën që duan, për momentin që duan dhe natyrisht që nuk finalizohet. Por shqyr Zotit që ne e menduam mirë këtë gjë që nuk mund të qëndronim garniture një koalicioni fiktiv dhe morëm vendim që në 2016, fillimi 2017 ka qenë dhe vendosëm që ne të shpërnguleshim nga pjesa e qeverisë dhe të kalonim në pjesën e opozitës. Nuk që e lehtë, natyrisht, për ne do të qenë një rëndesë jashtëzakonshme sepse komuniteti kishte shpresë për të formatuar dhe për të marrë një mbështetje dhe për të artikuluar disa gjëra që vërtet këtyre që do t'i shërbenin në vindësi. Duhet tekstuar që ju jeni kryetari i partisë cilët është krijuar dhe themeluar në 2014 në mos gaboj. Sigurisht. Arritet merrje mbështetje le të themi majoritare nga gjithë komuniteti juaj ose a unifikua zëri për të nxjerrë ju si figurë kryesore për përfaqësim? Pa diskutim. Unë fillimisht nuk kam dashur të jem kryetari i këtij subjekti, por me votë dhe me vullnetin e të gjithë atyre njerëzve të cilët rrethoheshin, më vërën kryetar nismëtar për arsye sepse kisha pak më shumë eksperiencë në këta studentët dhe natyrisht isha hasur me shumë problematikën e këtij komuniteti. Jam njohës i mirë i këtij komuniteti, natyrisht edhe do të qenë më lehtë për përballjen mes institucioneve për dhënien e zgjidhjes ndaj këtij komuniteti. E sigurisht që patëm sukses, realisht patëm sukses, por ne tashmë sot jemi bërë një familje goxha më e madhe. Nëse garuam me 9 deg në 2015, sot jemi në kuadrin e 32 degve. E sigurisht që kjo është një rrezikshmëri për gjithë politikën shqiptare, sepse ne tashmë pretendojmë dhe kemi pretendime akoma më të mëdha. Sigurisht që faktorizimi jon ka ardhur si pasojë gjitha problematikave që ne nuk kemi lënë, por çdo ditë i shfaqim, duke qëndruar pranë këtij komuniteti, duke i dhënë zgjidhje disa nga problemeve aty ku ne kemi mundësi dhe operojmë me mundësitë tona, pa diskutim. Por kjo nuk është zgjidhja efikase e tyre. Natyrisht që ne duhet jemi brenda sistemit të shtetit për të vepruar dhe për të ndërtuar standarde më të mira për këtë komunitet. Në gjykimin tuaj, sa efektive kanë qenë qeveritë në menaxhimin e komuniteteve të marginalizuara dhe për t'u ardhur atyre në ndihmë dhe në mbështetje? Të them të drejtën, nga ajo që unë di dhe natyrisht ju dhe çdo qytetar tjetër që shohim, ne shohim që varfëria sa vetë edhe rritet. Nuk ka zbutje varfëri, nuk ka alternativa për këtë shoqëri. Sigurisht dhe si pasojë e kësaj, natyrisht që shohim që dhe dyndja jo vetëm në këtij komuniteti, po edhe në radhë e shqiptarëve kanë filluar ta braktisin vendin për shkak të humbjes së shpresës, humbjes të çdo lloji besueshmërie ndaj institucioneve në vend. Ju besoj se në programin tuaj mund të keni hartuar disa strategji se si mund të dilet nga kjo situatë. Mund na flisni shkurtimisht për programin tuaj lidhur me komunitetin tuaj, por edhe
shoqërinë më gjerë, sepse besoj partia dhe platforma juaj nuk përfshin vetëm komunitetin tuaj. Shiko, çështja është kjo që platforma jone është e qartë për planin ekonomik, planin social, planin kulturor, planin e më shumë te pjesa e zhdukjes së varfërisë, duke qenë se është edhe një nga fenomenet. Ky është një fenomen më të rënda të shoqërisë shqiptare. Pa diskutim, dhe ky është një ngërç që si pasojë e kësaj kjo është e krijuar në 30 vite. Dhe të ç'bësh një gjë në 30 vite në një javë, një muaj ose një vit, është pak e vështirë sepse do kohë, do etapa të reja, do mendësi të tjera, do vullnete të tjera, e natyrisht që kjo do kohën e vet. Po unë besoj që ne jemi duke programuar diçka shumë efikase ndaj këtij komuniteti. Të paktën po i tregojmë rrugët ku këta duhet të shkelin. Dje nuk kam pasur një njeri të sinqert brenda radhës së tyre për t'i mësuar që këtu vet, këtu nuk vet. Po dashur pa dashur, sot ata e kanë kuptuar sepse janë të keq përdorur, janë të keq trajtuar, janë të lënë në përmëshirë të fatit. Dhe natyrisht që këta sot kanë vendosur që familjen e tyre politike ta arrisin për të patur mundësinë e veprimtarisë nesër. Fëmijën ta arsimojnë, ta mirëshkollojnë, ta rinë ta ushqejnë, ta rinë dhe ta punësojnë, sepse shoqëria ka treguar që në radhë e këtij komuniteti është një numër shumë i vogël në punësim. Flasim për institucion, flasim për puna private. Natyrisht që këtu sot, nëse ti nuk i përshtatesh ides të ty, jashtë vullnetit tënd, ti nuk je pjesë e një fabrike të tyre ose punësimit të tyre ose diçka tjetër. Kjo është. Mund na jepni një pasqyrim, le të themi, më të qartë të aktivitetit të partisë tuaj në shtrirje kohore që nga 2014 deri më sot, dhe se ku jeni fokusuar për të shtrirë, po dhe për të arritur rezultate? Faktikisht shtrirja është vermosh konispol. Është një shtrirje shumë e madhe e këtij komunitetit, por duke parë që partitë nuk financohen, nuk janë të mirë financuara, dhe ne natyrisht gjithmonë jemi përpjek me mundësitë tona personale. E kemi pak pamundur për të shtrirë në gjithë territorin e Republikës Shqipërisë, por jemi në 32 qytete. Qytetet më emergjente dhe fokusin që ne tashmë po ndërveprojmë, jemi tek pjesa e të dëmtuarit në të tërmetit të 26 nëntorit. Natyrisht aty kemi një çik fokus më të madh për momentin, sepse këto familje kanë ngel jashtë, janë të patrajtuara aktualisht. Dhe sigurisht që ne aty kemi pat vëmendje më të madhe prej 26 nëntorit deri më sot. Sigurisht që edhe sot kishim një takim në Durrës pikërisht për një problem shumë më të madh, sepse ka pas familje, janë shumë familje më saktë, që kanë qenë tek shtëpitë e ish-pronarëve. Dhe ata janë trajtuar me një bonus qesharak, sigurisht, por e pa mjaftueshme për të hyrë në një shtëpi dhe për të jetuar me familjen e tyre, edhe pse janë 5 veta në këtë pjesëtar të kësaj familje, dhe natyrisht nuk gjen dot një shtëpi ku mund të hyjnë të gjithë të jetojnë si gjithë njerëzit e tjerë. Por natyrisht vazhdojnë të jetojnë në çadra, por është një problem i madh për shkak sepse momentin e artimit që ka bën sot qeveria për çështjen e të dëmtuarve, këta i bien që nesër të jenë në qellhapur, për arsye sepse shtëpitë e tyre nuk do jenë më ato që kanë qenë, por do t'i kalojnë ish-pronarëve. E si do trajtojnë këta? Ku qeveria nuk ka bën transparencë se si mund të strehojnë këto familje, a do të kenë banim social për ta, etj. etj. Nuk ka marrë plane të tilla, por është fokusuar vetëm te ato familje që janë të dëmtuara dhe janë me certifikat pronësi etj. etj. Ky është një problem akoma më i madh, sepse nëse do flisni për raportin e çështjes të strehimit për këtë komunitet, natyrisht ky komunitet radhit një numër shumë të madh të pastrehuar. E keni ngritur si problem të pranës sigurisht ne kemi çuar shkresa, natyrisht kemi çuar raportet, kemi çuar sipas strukturës dhe evidentimeve që kemi bërë në terren, patjetër e kemi çuar dhe jemi duke pritur një përgjigje nga ana e institucionit. Për te angazhimit tuaj të përditshëm pranë komunitetit tuaj, në fund të ditës ju ngeleni një politikan, le të themi. Sigurisht. A ekziston paragjykimi siç ndodh fatkeqësisht në mjedisin shqiptar që të gjithë politikanët etiketohen me nofka të ndryshme? A të shohin të tjerët nga jashtë, le të themi, edhe me syrin e paragjykimit?
Natyrisht, sepse ky komunitet është si fabrik minier hari. Futin dorën dhe nxjerrin ar. Dhe natyrisht kur unë filloj të ndërgjesoj këta që këta mos të blehen, për të orientuar, mos të jenë tek njerëzit cilët marrin pushtet dhe ndërveprojnë keq te ky komunitet, jo vetëm te ky, por te gjithë komuniteti shqiptar. E sigurisht që si pasojë e kësaj këta natyrisht që e kanë atë formatin që i ikin disa vota. I ikin qindra mijëra vota, normalisht edhe nuk e presin një aktivitet të tillë. Natyrisht që sabotojnë, bëjnë atë çfarë mundin ata të bëjnë, parandalojnë. Ku shkoj unë në takime natyrisht që kapin disa njerëz dhe i flasin, domethënë, për të bërë kundërshtar të kësaj aktiviteti dhe familje politike që ne kemi krijuar, por kjo nuk përbën sens për në ana ime për arsye sepse ne jemi të qartë në atë që bëjmë. Sigurisht që është dëshira e tyre që ne po plotësojmë. Asnjë gjë më tepër. Në zgjedhjet e ardhshme mendoni të kandidoni të vetëm ose të dilni në fushat të vetëm apo do i bashkoheni ndonjë koalicioni? Shiko, ne për momentin jemi në frontin opozitar, sigur se unë e përmenda edhe më përpara. Aty ne kemi gjetë një komunikim korrekt, kemi ndërtuar planin strategjik në qeverisën e ardhshme. Jemi në bashkëbizetim të vazhdueshëm dhe sigurisht që ne ngelemi me shpresë se do të vendosim dinjitetin e këtij komunitetit në vend. Duke qenë se jemi në minutat tona të fundit, cili është mesazhi jot për komunitetin, cilin ju jeni kryetari i partisë më të madhe që përfaqëson ta, por sigurisht edhe një djalë dhe një iri i aktivizuar qysh në fillimet tuaja të hershme? Mesazhi im është që të gjithë intelektualët, të gjithë anëtarët e këtij komuniteti tashmë duhet i bashkohen familjes së tyre politike si të vetmen në vend. Dhe unë mendoj në moment që do të kemi pozitat tona, moment që do kemi njerëzit tanë, momenti që do kemi më shumë mundësi për të ndërvepruar ndaj jush, sigurisht që ju do të jeni më mirë, do të keni një jetesë pak më të mirë dhe do t'ju zgjidhen atë problemet e padrejtësitë që janë bën tër vite. Kjo është oferta që ne afrojmë. Atë çfarë ne kemi mundësi për të ndërvepruar tek ju, sigurisht do ta bëjmë me rigorozitet të lartë dhe me sinqeritet për ju dhe vetëm për ju. Rivelino, të falenderoj që ishe me mua në studion e emisionit Your Story dhe të uroj shumë suksese në karrierën tuaj politike. Faleminderit të dashur. Të dashur teleshikues, ky ishte emisioni për ditën e sotme. Miru takofshim në emisionet e ardhshme.